I ftuar në studio është deputeti i Partisë Socialiste zoti Ervin Bushati, mirëserdet zoti Bushati. Mbrëmje, faleminderit për ftesën. Meqense kryeministri nuk u përgjigj, cili është opinioni juaj për reagimin e presidentit të Republikës në lidhje me kandidaturën e zotit Xhafaj? Ditën e djeshme është shprehur eksaktësisht nëse do të më lejonte kushtetuta, e shose një kandidaturë të papërshtatshme për të qenë ministri i Brendshëm. Presidenti ka bërë veprimin e dur, ka ushtruar të gjithë drejtën e tij kushtetuese, e respektoj dhe përshëndes për këtë, pastaj komentet janë jashtë pozicionit presidencial dhe nuk kam çfarë them këtë pikë, sepse janë opinionet e tija. Unë mendoj që kandidatura e zotit Xhafa ishte kandidatura më e matur, më e sigurt dhe më profesionale për sfidat e reja që ka Ministria e Brendshme, duke pasur parasysh që me arkitekturën e re të reformës në drejtësi, pra me një drejtësi të reformuar komplet, Ministria e Brendshme merr edhe një pozicion më të rëndësishëm dhe kush më mirë se zoti Xhafa që ka udhëhequr reformën në drejtësi mund ta bëj këtë detyrë. Kam parasysh që Partia Demokratike ka qenë tërësisht dakord kur zoti Xhafa ka qenë bashkëkryetar, pra ka udhëhequr një nga reformat më të rëndësishme, më të vështirën dhe më vendimtaren për të paktën 30 apo 50 vite që do të vinë në drejtësi. Dhe duke në tërësisht jashtë lojën, pozicion jashtë lojën, offside, në qofë se thonjë që nuk qënë ka i përshtatëshëm për një detyrë tre mujore, që është shumë minore, shumë e vogël në përgjegjshmëri, dhe në përgjegjësinë që ka për gjithë qytetarë shqiptarë sot dhe këto muaj, kështu që për këtë më duket pak absurde, dhe e dyta që është prapë e rëndësishme, vendimarja për emërimin e një ministri është vendim më politik që mund të marrë një mazhorancë. Pra është një vendim tërësisht politik. Dhe të hysh një mazhorancë apo një kryeministri, pse vendos këtë dhe pse nuk vendos atë, më duket një lojë absurde që nuk ka të bëjë fare me realitetin, aq më tepër të diskutosh pse këtë po jo atë. Pastaj hym një lojë kungulleshka që do të thoshte pse këto, pse jo numrin kaq, pse nuk ka sens fare. Qartë. Dhe nuk ju fare pjesës akuzave apo kundër akuzave apo gjithë këtyre shpjegimeve të tjera, sepse nuk është për ne të gjykojmë atë pjesë fare. Të enjtën do të kalojë në parlament dhe mandati i zotit Xhafaj së bashku me tre ministrat e tjerë. Jeni të sigurt në votat e LSI-s ditën e enjtë? Patjetër, pavarësisht gjitha këtyre melodramave, teledramave të vogla që diskutohemi shpesh dhe kuptohet që ne na duhen këto, sepse dhe media ka nevojë për të diskutuar dhe qytetarët ndoshta janë të interesuar të shikojnë krisje apo jo krisje. Koalicioni nuk futuin asnjë pikë në asnjë vend. Një koalicioni shikoi punën mos e shikoi gunën. Kemi kaluar aq shumë reforma të rëndësishme që do përcaktojnë mënyrën si do zhvillohet shoqëria shqiptare dhe ky vend dhe kjo republikë për shumë vite që do të na ndjekin. Reforma në drejtësi, reforma mbi territorin shumë e rëndësishme, reforma mbi arsimin e lartë, reforma mbi energjinë, reforma mbi financat publike. Të gjitha reforma të cilat nuk do ishin arritur kurrë nëse do kishim një mazhorancë të tkurrë apo anemike. Personalisht po të më pyesni, dhe kam dhe bindje politike, unë mendoj që koalicioni ka shkuar shumë mirë. Dhe si qytetar i Shqipërisë, do isha racional dhe shumë më i kënaqur nëse kemi një koalicion me bazë gjerë, pavarësisht se ka 2-3 apo 4 parti, por që bën 84 vota për ndryshuar realitetin, se sa të kemi mazhorancë të një partie që mund të ketë 73 vota dhe çfarë pastaj nuk ndryshon dot asnjë realitet. Është thënë sot. Sepse do kemi kryeministër që si një drejtor në kone në veri, do kishte vetëm çelësa dhe do bënde vetëm ndryshimet vogla për të kënaqur partinë e ti, por nuk do i shërbende qytetarve shqiptarë. Thuhet që në mbledhjen sot me të grupit parlamentar, kryeminist Rama ju ka thënë të gjithve që duhet të jeni ditën e enjtë për votim, duhet të kapim 71-shin vetëm. Jo, nuk është thënë kjo. Unë nuk e di si keni ju informacionet, unë të paktën kam qenë mbledhje sot prezent, jam gjithmonë prezent. Është shumë e rëndësishme. Kryeministri Rama është në të njëjtën kohë kryetari i Partisë Socialiste. Ne folëm shumë për organizimin elektoral të Partisë Socialiste. Me sa ditë ende ne kemi disa kode të cilat kërkojnë 84 vota dhe kjo është arsye pse duhet që të jemi të gjithë, dhe zakonisht jemi të gjithë. Por nëse dikush ka një ndonjë udhtim jashtë për arsye detyrës, duhet të jetë sepse do kërkohen 84 vota. Për pjesën e votimit të qeverisë nuk është diskutuar fare. Dhe diskutimet pastaj kjo ka qenë pjesa hapse dhe është
për këto diskutohet me kryetarin e grupit, pastaj si kryetar partie, zoti Rama ka folur për organizimin elektoral të fushatës edhe çështje organizative që kanë të bëjnë me jetën e brendshme të Partisë Socialiste që. Po. Nuk besoj se janë shumë të rëndësishme për qytetarët. Me apo pa PD-n, me LSI-n apo vetëm në 18 qershor ne do të shkojmë në zgjedhje, ka thënë këtë Rama sot. Ne si parti politike, si deputet që kemi një përgjegjësi kushtetuese dhe qytetare, sepse kemi marrë një detyrë ndaj qytetarëve, një angazhim, jemi Partia Socialiste, ne do shkojmë zgjedhjen në 18 qershor, ne i dalim për zot Parti Socialiste, ne kemi filluar organizimin elektoral, të paktën që në tetor nëntor, që në janar jemi në bazë dhe kemi filluar atë organizimet tonë me organizatat socialiste, asamblet e gjitha këto që si o duen detajet. Musa po vinë nga zona, jam për ditë në zonë, ne kemi një agent të ngjeshur organizative, ne shohim punën tonë, se çfarë bëjmë partitë të tjera, vjen keq. Po fitet për partinë kryesore të koalicionit, për cilën ju pak më parë tha që është një koalicion që nuk fut ujë në asnjë pikë, po. Dhe unë mendoj që ju nuk dini edhe një akoma të pasigurt nëse kjo parti do të vazhdoj me ju apo jo në koalicion. Në koalicion me... paraelektoral. Natyrisht paraelektoral. Nuk është, për mendimin tim nuk është e rëndësishme. Atëherë më lejoni të bëj një analizë të shkurtër. E para, siç e thash, dhe dua ta ripërsëris, ky është një koalicion shumë i suksesshëm. Dakord. Ti heqim pjesët pastaj se shqiptarët ose ndoshta ne kur diskutojmë ose në media duam të shohim shiko. Është amerikan, I love you but. Jo shumë i mirë koalicioni, por do të jetë apo ju jo, me ju tjetër. Në koalicion LSI-a? Ja ta shtjelloj. Në radhë parë duhet bëjt qarë që nuk ka rëndësi puthen liderat si në kone Hrushovit edhe të Enverogjës, kapen për dore, dalin bashkë, kanë dreka, kanë darka, këto janë telenovela turke që unë nuk duhet i mendoj fare. Pavarësisht se kuptoj që shesin gazeta, shohin lajmet. A duhen, as duhen, s'mi intereson fare. E rëndësishme është çfarë arrin bashkë dhe çfarë arrin për qytetarët. Për qytetarët është arritur shumë. Dhe mendoj që në koalicion kemi bërë më të mirën e mundur. Tani unë duhet të them diçka tjetër. Partia Socialiste në 2013 ka pasur 66 deputet. Partia Demokratike ka pasur 44. Pra 50% më shumë deputet. Sido që të shkojë, ta mbaroj logjikën, se unë jam njëri matematikës, ju e dini dhe sa herë tentoni, merrni po matematikë për mua. Jo, s'ndërhyva fare te matematika. Dëgjoni edhe këtë spikim. Po. LSI-a pati 16. Jo, duhet të them diçka tjetër. Prit, mos paraqyqoni. Dakord. 66 44. Edhe nëse ne mendojmë do dalim më mirë, ata më mirë, po mua s'm duket se do dalim më mirë ata. Do dalim pak a shumë në të njëjtat shifra. Tash me këtë do të bëj një forcë politike e tretë apo e katërt apo e pestë majorancën. Kam përshtypje që në demokraci majorancat përcaktohen edhe nga ai që del në vend të parë dhe kjo është më parë shumë vende të botës. Dhe një parti politike që merr 50% më shumë se vendi i dytë, kam përshtypjen që pritet nga qytetarët dhe qytetarët e kanë mandatuar për të krijuar një majorancë. Dhe kjo është brenda logjikës kushtetuese, qytetare, politike dhe mendoj që çdo forcë politike që ka treguar maturinë sot, dje, pardje dhe në të ardhmen, do të shkojë logjikshëm në këtë majorancë. Partia e parë ndoshta mund të jetë PD-ja, përcakton majorancën. Dhe kjo mendoj që i zgjidh çështjet. Të gjitha pastaj inuendo, telenovelat rreth kësaj. 66 dhe ju nuk ndërtoni dot një qeveri, juve ju duhet të paktën 71, jo juve, kujdo force që do të jetë forca e parezëm, që do të jetë përsëri Partia Socialiste. Ndoshta ka koalicione parazgjedhore që akoma nuk janë formalizuar me parti më të vogla dhe në këtë moment bënë një presion distancë me LSI-n për të që dhe pa ju në e kapim 71. Jo, nuk është fare, se unë e thash, se mund kisha thënë dhe këtë tjetërën, po ta kam thënë dhe në studi që unë nuk parashikoj. Por në një farë mënyrë thash që dhe një majorancë me 73 vota, për mendimin tim nuk do kryente dhe nuk do të zbatonte dhe nuk do të përmbushte pritshmëritë që qytetarët shqiptar presin për të dhënë fund tranzicionit. Domethënë, një majorancë me 73 vota të Partisë Socialiste, vetëm e Partisë Socialiste, mua s'm duket se do e kryente detyrë qytetarëve. Do të kryente punë Partisë Socialiste, po jo qytetarëve. Qartë. Shpresoj që dhe në mandatin tjetër të kemi mbi 84 vota që të vazhdojmë ndryshojmë kodet, ndryshojmë ligjet të cilat kërkojnë një majorancë të cilësuar. Pra, përgjigjen e sakt nuk e mora në lidhje me LSI-n. Ju do të hyni edhe pa LSI-n. Është logjikshme që majorancën e përcakton forca e parë politike. Pastaj se kush del forca e parë, le ta shohim se të bëjmë parashikim e kot. Unë kam përshtypjen që ne jemi shumë më mirë se Partia Demokratike, që është forca e dytë deri më sot politike. Pikrisht sepse për fajt Partisë Demokratike, për shkak të paaftësisë, por tenda, unë do ta them,
e kam shumë qartë, është kthyer në një problem të brendshëm Partisë Demokratike. Ju në PS, nuk e paraqyrkoni, apo si ndjeni ju për akuzat që vijnë nga LSI-a, sidomos në lidhje me kanabizimin, me rendin, me ministrin, me reformën në arsim, ka folur në fundjavë zonja Kryemadhi për reformën në arsim, madje ka kërkuar ndjes votuesve në Lezhë, kur ishte për këtë reformë që kaloi. Ne jemi dy forca ndryshme politike, përsa ko shkojmë bashkë dhe votojmë njëtat ligje, unë mendoj që koalicioni vazhdon. Pastaj, unë nuk presi të njësohen forcat dhe të kenë njëtin qëndrim për çdo gjë. Aq më tepër që ne kemi një vullnet perfekt, pastaj çdo punë ndoshta mund mos jetë perfekte. Ne shikojmë ndryshe, ata shikojnë ndryshe. Për këtë punë mund të merrni intervistë një deputet LSI-s. Unë mendoj që si majorancë që kemi kryeministrin dhe kemi ndërmarrë reformat më të suksesshme dhe më të rëndësishme që janë bërë ndonjëherë në Shqipëri, kemi se çfarë të shkojmë para qytetarëve për të kërkuar një mandat dytë. Pastaj, se si vendoset raporti dhe sa shumë është jashtë loje PD-ja në këtë situatë, kjo pastaj do ta shikojmë gjatë zgjedhjeve. Ju thoni që ne do të ulemi në tavolinë në çdo moment me Partinë Demokratike për gjetur zgjidhjet kërkesave të saj, por ndërkohë përjashtoni nga tavolina dy kërkesat e saj, qeveri teknike, dhe që kjo qeveri teknike, nëse do duhet koha e duhur për të organizuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, të shtyjë datën e zgjedhjeve. Të dyja këto janë të përjashtuara kategorikisht. Atëherë si mund të ulet në tryezën e bisedimeve, ndërkohë që ju keni përjashtuar dy kërkesat e tyre? Nuk kemi përjashtuar në dy kërkesa. Partia Demokratike ka ardhur me ultimatum që në fillim. Rradh të parë në negociata nuk mund pranohet ultimatumi. Ultimatumi ka qenë duam qeveri teknike o ngela në çadër, ora shefdiqa. Dhe ne nuk është se kemi thënë që nuk pranojmë këtë ose atë, ne nuk pranojmë ultimatumet rradh të parë. Si e keni koncept, me mënyrën e të folurit si koncept, me si koncept negocimi. Jo, si koncept negocimi. Ashpër, po të bëj një shkresë formale më elegante. Nuk ka dëvë, jo, se po të ishte ashtu do merrnim, jo, nuk ka dëvë kjo. Sepse është punë leksiku, sepse ndryshe mund të merrnim për bazë atë që çpojni goma, thyni xhama, të rishni për flokësh, shajni nga fisi. Këto nuk i morëm për bazë. Po pra, po i thashë një zimbasha, po pra, po shqiptarë, po i kthehet më. Ju jeni sot edhe kur keni qenë në opozitë. Nuk e kam thënë ndonjëherë, tash kur ta them. Jo, po, të tjerë përfaqësues të forcave politike. Gjithsesi, Partia Socialiste nuk është shprehur që çpojnë goma të thynë xhamat. Megjithatë nuk e ka përsëritur më zoti Basha, bëri mirë që se përsëriti, të shohim se sa do të qëndrojë. Unë mendoj që në një demokraci, pra ju gjërat që ata kërkojnë thoni jo, majoranca. Nuk kemi për të biseduar, pa hajde të flasim. Ka shumë ndrysh mbi ultimatumi nuk flitet. Ultimatumi tyre ka qenë qeveri teknike. Kur shikojnë që nuk ju hecën, kërkuan ndoshta të shtyhet data zgjedhjeve. Dhe këtë skemin e ndor, afati kushtetues, kur ka drejt sovranit vendosi për qeveritë është me 18 qershor. E përjashtoni qeverinë tani, teknike. Tjetra, shiko, tash ta shpjegoj pak a shumë, se tash unë s'dua të hyjë në mendje zotit Basha se duket e lodhshme, po ç'a po ndodh? Unë shikoj që zoti Basha po e tërheq Partinë Demokratike në një spirale absurdi të pafund, në një terr të logjikës edhe në një ferr të logjikës që s'po ka fund. Ka hyrë në një çadër para më shumë se 30 ditësh, e ka shumë të vështirë për dalje, kuptoj. Nuk do që të humbasi Partinë Demokratike mbasi të humbasi zgjedhjet dhe këtë ka pothuajse të sigurt dhe sa më shumë vënohet më të sigurt do ta ketë, por nga kërkimi i qeverisë teknike kaloi në ato të shtyhet afati zgjedhjeve. Mbasi tentoi ato tash i po thotë të kalojnë mbi trupat tan, nuk do futet ministri brendshëm, mos ta dekretoj presidenti, s'ka president që dekreton, nëse do dalim në një absurditet tjetër. Dhe më vjen keq që çdo rradh apo çdo rreth apo çdo kat absurdi është gjithmonë më i dobët se sa i absurdi fillimit. Qeveria teknike nuk është zgjidhje, sepse afërmendsh majoranca është po e njëjta. Nuk edhe sikur ku do t'i gjeja ai 16 burra teknicien kaq të aftë që po ti kishim gjetur në këto 25 vite s'do kishte nevojë as për politikas, për parti politike dhe që nuk do ju bind kanë këtij parlamenti. Ai e di shumë mirë këtë punë dhe nuk ka precedent për këtë punë. Asnjëherë nuk ka ndodhur në Shqipëri një qeveri teknike kur e kërkon opozita dhe kur numrat janë në parlament më se solid. Qeveri teknike bien kur bien majoranca. Dakor, nuk jeni për qeverinë teknike. Qeveri politike me bazë të gjë. Qeverinë teknike nuk e pranon jo vetëm majoranca, po as të gjithë selit diplomatike që ja kanë kërkuar zotit Basha. Dakor, po një qeveri politike. Nuk është vetëm logjika jonë, është logjike e përbashkët. Dakor, qeveri politike që me bazë të gjë. Zoti Basha s'ka të drejtë. Qeveri politike me bazë të gjërë, do të ishi dakord? Shumë bazë gjëre kemi politikën dhe sot. Shumë e mirë, është ka mbi 84 vota, është mëse i gjërë. Ndoshta për hir të unitetit, PD-ja që është një aleati jo, aleati juaj, tha ditën e shtunë, që ndoshta është e nevojshme, edhe një pakt i unitetit e tjere. Për brënda majorancës jemi mund të shikohet, mund të rishikohet çdo skem, për sa ko jemi brënda majorancës? Me përshirën e PD-s, po them, një bazë gjërë, një qeveri e kësaj natyre.
Aha, po s'është më bazë gjerë, pastaj ajo s'është më qeveri politike. Se qeveria politike do të thotë që ndahen dy kampe, nëse gjithë kampet janë bashkë, pastaj është një qeveri teknike politike. Pra një absurd tjetër. Po jashtoni, dakord. Po afrohemi në afatet kushtetuese për sa i përket zgjedhjes presidentit të Republikës. Keni menduar për një kandidaturë si forcë politike? Mendoj që do ketë një proces të gjerë për të arritur në një vendimarrje sa më të mirë, sa më të qartë. Duhet kuptojmë që roli i presidentit me ndryshimet kushtetuese dhe me reformën drejtësi është më diminutiv, është më i zvogëluar. Patjetër që unë mendoj që duhet një figurë shumë solemne, me thënë drejtë, një figurë që të ketë një karakter të fortë dhe të jetë përfaqësuese, jo vetëm e më të mirës së profesionalizmit shqiptar, por patjetër të ketë edhe një karakter të pacënueshëm moral, sepse nuk mund të shkojmë kjo historia që presidentët fillojnë edhe kthehen në figura politike, mos të marioneta politike, sidomos në fund të mandatit edhe te kalojnë, fillojnë japin opinione personale që nuk ja kërkon kush. Dakord, po keni menduar për një kandidaturë në Partinë Socialiste? Keni filluar? Nuk e di që të ketë filluar procesi, vetëm do diskutohet edhe me aleatin, edhe me aleatët, se kush do të jetë figura. Le të shohim dhe si vazhdojnë proceset politike. Megjithatë, nuk duket një zgjedhje për të bërë një zgjedhje. Do me thënë që thjesht hajtë gjemë dikë që të bim dhe akort ne dhe tjetë një figur politike që të aprane vetëm ne. Unë mendoj që më në fund një shqiptarët meriton një president që tjetë një figur moralit të pacënueshëm dhe të dalin nga politika në momentin që zgjedhët dhe mos japi me opinione politike, po të japi ato idene solemnitetit dhe të unitetit kombëtare dhe të merret vetëm me punën e vet, mos jap opinione kur si kërkojnë. Mos thotë që unë e dekretova, por po të më pyesnin mua, nuk të pyeti njëri. Natyrisht i referohen i presidentit Nishani në të gjithë këto që thatë. Unë i referohem gjithë presidentëve që nuk kanë bërë detyrën kushtetuese dhe kanë dhënë opinione personale. Kur do të mblidhet asambleja e PS-s? Nuk jam shumë i qartë këtë pikë tash. Do mblidhet shpejt. Do na bëhet e njohur. Jo, sot me sa di unë nuk është vendosur datë saktë. Do mblidhet asambleja, pastaj mblidhet edhe kongresi. Kongresi zgjidhet para se, dhe më thëmë, diku para fushatës zgjedhore. Ta që datën e saktë, nuk mere me atë punë. E qartë. Unë i falenderoj, Zoti Bushati, për gjitha opinionet që ndatë në studion tonë. Isha me Zotin Ervin Bushati, deputeti Parti Socialist,